partit kohor, pra atë klenë Kosovës, që një farmyre po i bëhet presion duke mos qërtua rasën kese në televizionit se përket licensës. Si po e shenim fakt gjithë këtë qasje të qeveris ka shi mediumeve, si që është klenë Kosova dhe ndoshtë ta një sinjale edhe për media tjera, që ne të mund diskutojmë për qështje që janë në interes për publikun. Po, i thamë sinqerë, me dhe me keqardit madhe, Kosova është të shëndëruan një, një vend që dirave, ku nga lidershipi dhe nga ata që u dheqin me vend, po në gjëra që me të vërtej që ditësh. Kjo shka po ndodhë me një medium, vetëm rasisht gjendem në mediumin fjallë, është një praktik skandaloze, një praktik që nuk i përket vendeve që thirën në emën të ligjit. Ne mund të flasim për një defekt administrativ, por të mbyllet dera që ka 250 punëtorë, që mui për mui u, u shqenë familjet e tyre, kurse gjithë ditë, në 24 orë informojnë qytetarët e Kosovës në njërë objektive, apo në njërë sa ma profesionale që mundën dhe të mbyllë dhera dhe të kërsnohen me largim nga puna nuk ka lidhje me vendet kusë ndën ligji, po ka lidhje me do vende cilë të këmbesu që Kosova u a ka këthy shminën dhe kur nuk do tjetë pjesë të tynë. Kjo është turp për Kosovën me e folin këtë fazë, jo ja vetëm për medium, cilin dush medium, të flasin për cilin do që Vetëm se nuk më pëlqen lajmet apo mnyra lajmeve që jetë, me i kërsnu njërës dhe me o mbyll, kjo është një skandal në vete që nuk ka kur farë komenti. Shprej keqardi që pëndodhë sot kjo në Kosovë dhe po, po më duke se kemi më rinë një fazë ku shumë njerës duhet me mbed me të vazhdu me shprejhë keqardje edhe për diplomacinë të onë, me shprejhë keqardje në gjitha fushat e edes, të jetës për ekonominë të onë, për ato, për debatin publik, për gjithë shka që ka përshojmë gjithë ditë në përmediumet televizivit Kosovës. Zotë Jarifi, se juve keni qenë gëgja shumë i përfshire edhe në diskutimet në arenën në ndërkomtare, qërdoj është kë pikresht për shtetin e Kosovës? Vec diskutimi për një që qështë të tilë mbyllja eventuale ose heqja e licences potencialet të një televizionin. Në të rrasë televizionit më të bandë vend, Klen Kosovë. Jo, njëherë një një përvojt në gjashme, një, dëp, një evro deputet ka pas thonë në Kosovë për një fenomen që s'pëdu me përmen këto që një fenomen negativ që ka ndohë. ta nuk po mëj me marë me men që njërzve cilve ju kom folë në për e, koridorit e parlamentit e Europian se Kosova kur nuk do tjetë kështu, sot kërë përshë hlajmet po të merohën edhe s'pëdi kam ju thonë tashë. Kosovë përndodhë në disa veprime që nga perspektive e meqëve të Kosovës janë të e pyët dhehtën, a është kjo Kosovë, a janë këta njerës të Kosovës, a janë këta njerës të viteve në leta, a ju kujtohet ajo liri, pavarësi, demokraci, a ju kujtohet ato fjallë që ne e, mitësia me shtetet e bashkurat të Amerikës, rruga jo në drejt integrimeve evropiane, e, bashkimit evropian, a janë këta të njetit njerës që sot po thojnë që aqë më bënë që ju më vendos një mu sankcione ekonomike, aqë më bënë për mendimin, unë jam shtetë sovran, unë vendosi këtu dhe ju shkoni ku dëni. Oshtë një, osh një imaj, një dëm shumë i madhë. Unë besoj se këtë dëm dhe të reflektohet gradualisht në gjdo raport në nërkomtar, të përfshi prej raportit, raportit të, të progresit, prej gjitha raportet që kanë të bojnë me lirin e shprejhjës e medjave, nuk mund është me arsëtu kur, asë një vend nuk mundet me arsëtu mbyllin një me diumë nacional që ka të punësuar 250 njerës përshkak se në registrim të ati biznesi ka pas gabime. Unë mui me marë me kuptu shtetin, se thotë kënë gabimet jenë të nivellit të rëndë dhe mund edhe të